student të cilët nuk duan të vinë në leksion se nuk ndihen mirë, edhe duhet ta respektoj pedagogu këtë gjë dhe ta mirë kuptoj, apo jo? Jo vetëm që nuk e që e respektoj, po që në hapjen e parë të orës parë ja u shpjegoj dhe ja u bëj ditur që fakulteti është fakultativ. Në qoftë se duhet vini, hajdeni me eficiencë. Numrat nuk duhen në shkollë. Pastaj reflektohet kjo në nota, apo? Nuk jam pedagog që marr mungesa. Më pëlqejnë mungesa se nuk jam gardian burgu. Kam qenë vetë student. Në nota nuk reflektohet fare, sepse mua më intereson që në qoftë se ti vjen vetëm një herë, edhe atë një herë je brillant, e ke marr vlerësimin, nuk është se duhet të jesh për ditë për qen papagall. A kupton? Varet se çfarë synon pedagogun. Në qoftë se ne duhet të krijojmë sklevrit e administratës arshme që ti lëm me piketa, do bësh këtë, nuk do dalësh nga kuadrati, mund ta ndjekësh, është një lloj forme pedagogjie. Unë jam te pjesa tjetër, jam te pjesa krijimtarisë, na duhen njerëz të bukur në mendje, që ta çojnë shtetin përpara. Por që absolutisht sa do që shvullneti jemi mirë apo i shumë kolegëve tjerë, arsimi është gjithmonë në regres, edhe nuk e di se kush e ka problemin tani, e kemi neve, e kanë studentët, apo e ka vetë ata që ndërtojnë atë sistemin arsimor. Kjo që nuk e di, temi që është sistemi është shumë klishe. Temi që bëjmë neve, kemi neve gabimin, po prapë është klishe, kështu që jemi të rrethuar në një klishe ku secili duhet bëj funksionin e vet. Neve kemi kaluar si shoqëri nga idealizmi në pragmatizëm, ndërkohë që kemi harruar që të dyja këto i lidh funksionalizmit. Ne nuk kemi në funksion shoqërisë, nuk kemi në funksion vetes. Prandaj edhe tema për mendimin tim është shumë e goditur dhe më gjallë interes, sepse njerëzit duhet të mësojnë thonë jo. Thënia jo është që ti të vendosësh prioritet veten tënde. Pra, në qoftë se unë nuk jam se djova para folçën zonjën e nderuar, edhe unë kam atë lloj standardi me veten, atë lloj vlerësimi për veten. A jam unë, a ndihem unë mirë me veten time njëri? Sepse mua nuk më intereson fare se si ndihesh ti. A pikërisht kjo fjala, nuk më intereson se si ndihesh ti. Unë bi unë shoqëri kapitaliste të gjithë bëjmë kompromise. Të gjithë bëjmë kompromise në idenë që edhe një punë që ne nuk duam ose na duket shumë e mundimshme. Po. E sfidojmë veten dhe përpiqemi të themi që okay, do e marr si sfidë për veten. Ne dim që nuk do na bëjt lumtur, do na lërë deri në orën 3. Tani po të hymë kapitalizmit, kapitalizmi... Mund na lërë deri në 3 natës, pa gjumë, pra unë... Shpendi, po, se nuk e përfundoj fjalin e ti. Po, bëjmë kompromise. Tek kjo pjesa, tek fjalia nuk më intereson si ndihesh ti, ishte momenti ku të ndërpreva. Po pra, po, është pak e ashpër si formë. Po, po, jam shpër. Në qofë se ti më ndërpret të presja, atëre dele ashpër. Në qofë se nuk do ndërprisje, do të kuptoj që nuk është aqe ashpër. Mirë, mirë, po unë duhet të theksoj, kështu që këtë pun ka mund këtu. Theksoj pak atë që më duket më interesantja, se duhet të mbetem aty. Ja, unë po mësoj të më jodani, jo, të lutem, lërë të mbaroj unë, që të kuptoj unë. Ashtu po, të lutem po, jam dhe akord, po. Tera, në qofë në raport me lumturin time dhe kënajsin tënde, në 100% rasteve, unë jam i predispozuar personalisht që të zjedh lumturin time për para lumturis tjetrit. Edhe kur është prindi, familia... Ja, ta përfundoj se do thot, prap shpendi për të që e ndërprem, do më mërzite, do thot e unë, po e lë Skype-in se nuk ndihe mirë me ju. Do, një unë klasë si Dostojevski me shumë dajshtime, që është pak durim fillu dhe. Oke. Në më thënë, në qovë se unë, nuk e qoj vetën aq hipokrit, sa të mendoj se do të bëj mirë ty në qovë se unë vlerësoj vetën time. Zonja e nderuar aty në studio bëri edhe një pyetje po në raport me prindrit apo me fëmijët. Unë realisht nuk kam fëmijë. Sepse nuk jam i martuar. Me shumë të afërt. Dhe me prindrit e mi po, unë vendos barriera. Sepse vjen një moment që prindi e mbaron prindërimin e vet dhe ose kthehet në shok ose kthehet vazhdon të jetë një prind i cili do jetë gjithmonë protektiv për ty. Unë kam zgjedhur që prindrit e mi ti kem miq, ti kem shok. Kam mbaruar faza prindërimit. Ata më vendosin mua disa kufi, që unë s'duhet i kaloj, dhe unë i vendos disa kufi cilët nuk duhet i kalojnë që të neve të kemi një bashketet shumë të mirë. Në qofë se është toksiciteti, si në dashuri, si në martes, si në lidhje, si në familje, do shkatrohet sepse është një balans për të ruajtur. Edhe mi disi qifti ka nevoj për kohën e vetë. Edhe dashurës tënë, apo dashurit tënë, apo partnerit, do t'i thuash jo, sepse ti nuk e gati për dal një moment, nuk e gati për bërë muhabet një moment, sepse gjenë e onë emocionali nuk është e një trajsh me 365 ditë vitit. Pase tjetrit. Sepse në fund tjetës ne imi gjenë humane, imi gjenë sociale, cilët operoj me emocione. Po, e qartë. Janë disa ditë cilët ti nuk ndihesh, do të rish vetëm me vetën tënde. Ky nuk është refuzim për tjerët.
Joja, jo domosdoshmërisht është refuzim për tjetrin. Është respekt ndaj vetes. Është respekt ndaj hapësirës apo kohës tënde. Po. Në qoftë se ty familja thotë, shikoj se ti na duhesh këtu, prevalon familja mbi një punë të vogël që ti mund të kesh personale. Në qoftë se ti do të ndrosh shtëpinë, në qoftë se largo zot prindrit tan janë shtruar në spital, prevalojnë gjithë interesat, shtyhet emisioni, shtyhen punët sepse është jeta. Do thënë, cila ka rëndësinë më të madhe? Por neve jemi të rrethuar me kërkesa të çuditshme në një shoqëri e cila është e prirur drejt egoizmit. Domethënë po ti shikosh apo ti studiosh mënyrën se si nisin ligjëratat, qoftë media, qoftë në kafe, qoftë në auditore, po? Un, po kjo nuk kupton që çdo lloj njeriu është vetja. Okay. Egoizmi, un. Atë thamë se ne edhe ju pak më parë të njëjtën gjë thatë. Mua më intereson më shumë vetja. Egoizmi, jo, nuk është ndryshon egoizmi nga të respektuarit vetes. Këtë dua të di dhe. Egoizmi është të shkelesh edhe mbi parimet e tjetrit. Mjafton që ti të arrish atë që do. Kurse të respektosh veten është i vendosësh tjetrit kufi. Po ndërkohë që ti vendos tjetrit kufi, ke vendos dhe vetes. Sepse ju ndan një mur, më thonë za. Meqense ju bëhet edhe një përshkallëzim.